Atëherë gjë fatrim bas një orë, e? Po, bas një orë. Një mërëmë. Një mërëmë. Një durë, se të lutë. Natën e mirë. Natën e mirë. Djali ku është? E vura në qumë. Ti do të është erë? Jo, jo, nuk më është. Më më shtilë dhe që kemë letër, se do të marrë me vete. Prap do t'i ikësh? Po. Do shikoj materialet dhe do bëjmë i takim për punë të nesërme. Edhe sot, gjithë ditë, nuk reshti për asë një qastë vargu i gjatë i njerësme. Ska parë Tiranë. Ska parë Shqipëria një varkë kaq të gjatë njerëzish pambarit. Kolona e njerëzve nuk ka të sosur. Dhimbja u rëndonë sigur i ftohtë në zëmër përmbahen të fohë. Kanë ardhur sot për të dhënë lamtëmirën e fundit shokut e në verë nga i gjithë vënd, nga Saranda e Tropoj, nga Kukësi e Gjërë. Saranda e Tsavjetë faktë. Jo, kur nuk vdes djali, ai është mal... Të gjithë nuk u besojtë. Jo, ma jo, së është e vërtet ton nënat dhe ane. Dy të morë balit të këtjeli, njëri mal, tjetëri përmbi mal, e në veri. Të vdekja në e rëmbeu, por ajo nuk mund në shkëput atë nga mëndjet dhe zemra ton. E në verhoxha, aron e do të roj në shekull. Shqipër i pse rime ndua pse së shosisht të këpallu
Zeusit. Jeni ju, pa jeni ne. Ju na keni zgjedhur, e duhet të bëjmë detyrën tonë, deri në një, deri në vdekje. Prandaj, ky unitet duhet qelikoset. Unë dëshiroj shumë të rime juve, merri shumë mirë kjo erdhës. Edhe unë dëshiroj kupton, kjo në gëzime tuaja t'jem pran jush, por, e shikoni, unë gëzojmë nga lartë, ku shofë, kjo shtohet, populli shqiptar. Me zëmër jam adje, me gjithë kalamanët që linden, që rriten, në për shkolla, në për kopshte, gëzojmë shumë ku partia ka krijuar të gjitha këto, dhe më shumë do të krijohet në të ardhmen. Pra, ju më ruat edhe unë ju ruaj nga zëmër. Gjithë juve, sukses në punë, të jeni të lumtur, të jeni të gëzuar. I dini Zot atë dheut në udhëheqjen e partisë. Partia do të jetë kurdoherë me ju, në mbështetje tuaj, sepse ju jeni mbështetja e madhe e atë dheut e kombit tonë. Të roj partia. E dëgjove mërëm këngë në televizor? Po, kishte shumë emocion. E dëgjove mërëm dhe thosha sikur në përmjet këngëve të popullit, të gjesh mënyrën për të dhënë përjetësinë e figurës të shokut e në verë, sepse janë me mira këngë që populli i ka kënduar Udhëheqësit. Më duket shumë interesant, shumë bukur. Gjefatri. Nuk kam zëmër. Jo, nuk kam zëmër. Mire thari Zahibi, rojtëm ne që ta shinim këtë ditë. Qëtëso, Gjefatri, hajta pimi cilere. Jo, jo, do të ndes nga kjo. 35 vjetë e filmova, si lis me degë, qëfar bur ishte, koka t'i lartë. Kure filmova në dorës, sa isha unë atërë. Quniri, u tërbëllova dhe nuk dinja nga të filonja. A
Ai më pa, edhe më tundi dorin që ati lartë. Më tha zemrë, duke si kur më tha, mos e umbë. Apo nga tëri, të ndihë me roja, më të një më bërë, në të njërej. E po për në e kërë, e kërë në rëri një janë në parë. Materialet e rrethe dhe janë gati. Fredi, përveç atyre që biseduam rëmë, gjiro edhe në gjë tjetër që të duket me interes. Mos kimera. Partia dhe populli ju betohen, shokën vërsh, se të tillë do të ruajnë e të tillë do të kenë gjithë një Shqiprin. Kur do herë të fort, kur do herë të kuqe, ashtu si e donit ju. Gjithë një më përpara dhe mësusi ju një dashur. Lam të mirë, miku dhe vllai ju një shtret. Lam të mirë, shokën vërsh. Fëroj partia.
Më vjen shumë keq se kam takuar asnjë shok mend. Në vërtet se ke takuar? Pse çuditësh ti jetë mirë? Ne kemi patur fat se kemi xhiruar. Lumsi jo. Dhe ti ishte emocionet si me dorë. Shoku i verë të bënte ta dinje vetë të lirë përpara ti. Sot, kjo gjylia e lotit Bila hu Fjalla kutelin E u gjithë vargi malet Kërkojnë në verin E u gjithë vargi malet Kërkojnë në verin Zbri shqipja në shtratë topit U që zirë si zemra e kombit Lidhe në trimat rrëh të trimit Lam të mirë dhe njerëzimit E në veri ron Ron e ligjeron qitë mone Se ron partia Kramur thalja jone Gjagjim ver, gjagjim ver Dorën për mbi zimër Ma vendos nga dat Ajo me që zot Do të tëm për fjall Me dashurin tënde Oh, sa na kënaqe Për gjithë Shqipërin Lëm të fut në faqe Si të nam betëm Nga ti Hoxhen, selin manana Heuën ver hoxhen, selin manana Sa shumë shekujt ishin pritun Na va djel kur s'keshin dritën Si kristall na e laj partinë Shtjel të kuqe na shirdinë En veri ron, ron e ligjeron qitë vone Se ron partia, ramur tarja jone Qojmi? I ke gati, ty po të prisje. Kjo ditë e madhe, kur lindi shpresa e shpëtimi, dhe siguria e fitorjes popullit tonë, është për të gjithë një fest e gëzuar, një ditë që na kujton rrugën heroike të përshkuar dhe na nxit të mobilizon për betejë e fitorje të reja. Formimi i Partisë Komunistëve Shqiptare shënoi për popullin tonë kthesën vendimtare në historinë e tij shumë shekullore. Shqipo një të po
shokën mbi foretën, në Shqiponë një partizan. Shkre me zjarë, por si rufe jo, mi armi kundjaka tan, dhe përneshë ndërbete jo, partizani me gjendar, partizani me gjendar, në sulm për para, brigat peshnike, dërmash. Komunic shlimi, me gjatë peshmore shqipati, Kjo është një periudhë e luftrave fitimtare undër armiqve të shumtë, të brendshëm e të jashtëm. Është periudha e luftrave për të mbrojtur të drejtën tonë, për të jetuar kurdoherë të lirë e të pavarur, për të mbrojtur rrugën e socializmit të vërtetë e të komunizmit. Ja është popullit shkiri, dhe dërbor kam nga tirani. E kam të qartë, mendimin tënë. E gjithë kjo do t'jetë si një dialog, po? Fletë të shokojnë verë i përgjigjet popullit. Ashtu si në këngë me di zërit para edhe zërëve tjerë, kështu? Zërët e tjerë, unë i mendoj si një iso e madhe, nuk po, e di e më kuptonë. Po, po të kuptoj. Vetëm se do t'a kesh të vështirë për të zgjedhur. E di? Sepse ka raste kur për një ngjarje me të njëjtin tekst shkënduar në disa krajina. Ashtu? Po ja për shembull kënga për fjalimin e shokut të nverë në Paris e shkënduar nga një grup në jug, në Mysekje, nga një lautari i Kilmendit. Stop! Kjo provë ishte shumë e mirë, nuk kam nevojë. Tani do incizojmë. Mirë? Apo u lodhët? Shku vendon, more birë? Ku lodhët njeriu kur këndon për Enverogjen? Këti plakut që foli tani, shoku Enveri ka dhënë tapin me dorën e tij. Vërtetë? Po atëherë ai duhet jetë në këto fotografi të atyre ditëve. Atëherë, gati grupi? Gati? Kani e kërë gati? Po, po. Filo. Këtu duhet jetë. Mundët. Ka qenë e rinja të re. Ja, bujer, këtu janë këngët me regjistrimet e para. Këngët e luftës, të rindërtimit, të aksioneve të rinisë, të ndërtimi socialist, kurse këtu janë këngë se sistema dhe regjira. Ty janë dhe zemra tona, ty të bafita një mi. Këtë lule që i vadite, duj kujtimin ma të shtrej. Për shtepin gjinë o kaserite, kjetë për kuni sparit ndje.
E mbarot albumin? Jo, akoma. Janë shumë me mira fotografi. Pa shumë vështirë për të zgjedhur. Si puna ime me këngët. Edhe unë kam shumë vështirë të zgjedh. Diskutoj me njerëz të ndryshëm. Dëgjoj kujtimet e tyre, këngët. Mirë po vinë më mblidhen shumë gjëra, njëra më e bukur se tjetra. Pata ku shokun veri ishte në mbledhjen e 81 partive në Nosk. Nuk e di. Ishte shumë e bukur. Më tregoi njëri që ka qenë vet aty. Pasi mbajti fjalimin gjithë paraditen, shoku i Verer erdhi në ambasadë, ul në kolltuk, dhe si të mos kishte ndodhur, gjitha gjë e madhe nisi të këndoj. Vashë zë që tun do të dan, vashë zë bandilleje. Që nga shumë e bukur, tamam për filmin që po bëjmë. Sigur të kesh një episod të tillë në film. Unë mbarova detyrat e aritmetikës. Po tani çfarë ke? Vetëm të lexoj. Ja do të vi mam. Ku i ke patë shoh? Jek. Formoni nga një fjalim me fjalë trëndafil, lule, zambak. Me fjalën trëndafil, pa ha. Një tufë e trëndafile do t'ja dhuroj gjagjit e në ve. Jo, gjënë i mamit. Tani do të shkuar kështu. Do të shkoj tek varjesat e dëshmorve për t'i quaj një tufë me trëndafile gjagjit e në ve. Qëpar ke joni? Jo, unë e të nuk e shkru. Mirë mos e shkru e, po pëse që? Pse petë, e di për shkru e kjaj. Jo, mirë që. Mos të jajtë është. Asë një nuk e arru në gjagji me mberë. Dhe të shkru është është shpirt? Një tufë me të rëndafile do t'i adhuroj gjagjit e në verë. Se ka raste kur për një ngjarje me të njëjtin tekst i shkënduan në disa krajina. Joni. O babi. Prita puzi çiksi un babi. Ka ardhur mami? Jo. Babi të kërkoj dhe që fatrirë në telefon. Të tha përse? Do të vi me ju një gjirokastër për ditë lindin e gjazit e nve. Mirë shpirti, babi. Halo, që fatri? Bujarë jam. Më kështë kërkuar? Po. Do të me lajmërojsh kur të njësën një gjirokastër. Pa tjetër. Dhe gjo, që fatri? Sot në gazetë ishte një reportaj që fliste për vizitën e shokut Enver në metalurgjik. Atë kujtohet të zgjeruar shoku Enver kur i ka dhuruar orën e ti punëtorit? Po, po. E di, më kujtohet, po. Nuk e kemi zgjeruar. Sa do të më duash? Në kanë shpëtuar shumë gjara. E, mërë pira. Ne,
Nuk e arrinim dot që ku ne verën të gjitha ta që bënda. Do fillojmë? Po. Gati, Egro? Gati. Po? Mirë. Në fillim do të kemi vetëm zërin. Pasaj do të futesh me nga dalë këngën. Në rregull? Ekrani, gati? Nga Janina vjen me zapi, te bashkullora te rapi, të lipidonin qetën dhe të digjin fshatin heroik të mashkullorës. Dhe këtu na mashkullora, foli qerqizi me gojë, mulazim, largot a borë, se të bëj të kuq me bojë. Qerqistopulli më thonë. Ta një ke kujtesë. Fute këndë. Ashtë, nga dalë. Mirë, mirë. Dhe po thyllin o të parti sobe o të parti E di që ka thënë njërë shokënverë? Këtë surat nuk ishte piktor që ta vizet tënde. Se i ndronë të ftyra çdo 5 minuta.
Ta e që këtë materi? Hige, do të montoj më vonë. Tani do montoj nga ky material. Çfarë episodi është? Dekada. Dia e paprekur marxiste-leniniste partison, e cila, për mbrojtje në marxizmë-leninizmit, për mbrojtje në qështjes popull dhe socializmit, nuk ka nguruar dhe nuk do të nguroj asnjëherë, pa marë parasysh do sakrifice, të përbaloje edhe të thujoj me sukses të gjitha sturitë, qofshin këto nga më të fuqishmet edhe më të egra. Me këtë besim, me flamurin revolucionar të leninizmit, fitim talë,
me flamur në shpalosur, partit son eroike, ne komunistë shqiptarë, së bashku me gjithë popullin ton patriotë luftar, do të marshojmë me hapat sigurta, drejt fitore shtreja, për lavdin e marxizmit leninizmit, për lavdin e komunizmit, për lavdin e atleu tanë socialist. Partia jonë do të luftojë, pa uepur, dhe do të qëndrojë për herë, krah për krah, me partitë marxiste, leniniste dhe revolucionarët e vërtetët në betejat klasore, dhe së bashku do t'imposhtim armitë e do të fitojmë mbi ta, se ne të gjithë u hiqemi nga marxizmi, leninizmi dhe internacionalizmi proletar. Jemi duke dëgjuar këngën Endre Hoxha Tunja Tjetra, një krijim plot mendim, plot emocione dhe gjithmonë i rapsodit Det Nuelaze. Po ju, shoku zyditë, shkujtime që mbrajtësaroni nga koha e gjatë si amator. Edhe ne këngën Enver Hoxha Tunja Tjetra e kena kënu para shokut Enver. Kena kënu dhe këngë tjera. Dhe kënojshim me shumë emocion para shokut Enver, me të thonë drejtën. Një rast i tillë më ka ndodhur edhe mua kur erdhi shoku Enver takoi të gjithë amatorët. Dhe unë u gëzova shumë kur ai më dha dorën. Në qast, fotoreporterët, për fatë keqë nuk më fotografi. Një kion ka ngel mëra. Ju jeni regjizor? Po. Ju kam parë kur keni ardhur në uzinën tonë. A e mbaruat këmë? Jo, kam. Natë mirë. Natë mirë. Natë mirë. Juve me këto këngë tuaja, me lahuta tuaja, me ato qertelite melodit tuaja, duhet të themi kupton se keni bën çuditë juve në festivale. Të them drejtën, kupton, mua më pëlqen edhe këngët Gjirokastrite se jam rritur me to. Edhe këngët e Maxis tuaj, nuk kanë thënë bën keri, më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë. Pse kanë atë madhështinë, atë si me thënë intonacionin edhe atë ihonën e këtyre pjeshkëve. Kur mbaroi koncerti, shoku Enver u ngjit në skenë, na përqafoi, na përgëzoi të gjithëve. Ju lumt goja na tha se na kënaqet me këngën tuaj të bukur. Tani kemi përgatitur një këngë të re për partinë dhe shokun Enver. Ti e liq do më ngjezi, është asyri e veri, që dele shikon, shikon shqiparina, thonë ra për gjume në veri, po zbije për gjuma deti, se është i thele i gjara, me dalge valët shumë ta i jemi ne të ta. Është partia petëra, yeah.
thani se luftojnë për dit me mendimin të Enveri. Por këto dit, në prag të 16 tetorit, populli dhe partia i vequan dhe i shpallën javë të Enverit për të kujtuar dhe për të nderuar si çdo vit për vjetorët e lindjes të shokut Enver. Java Enverit do tjetë javë pune sulmuse për të realizuar dhe të i kaluar detyrat në çdo drejtim. Ajo do tjetë periudhë ballafaqimi me mësimet e shokut Enver për objektivat dhe zotimet që janë marrë. Periudhë e studimit të veprës së tij. Java Enverit do të jetë burim mësimesh të mëdha për partinë, për komunistët dhe për kuadrot. Të gjitha ditët duhet të punojmë, duhet të mësojmë dhe të përgatitemi për mbrojtje si në ditën e Enverit. Të gjitha javët duhet të punojmë e të jetojmë si në javën e Enverit. Kush ishte Gjevedri? Një shoku im. Më duk si Arbeni me skulptorët. Do shkonin dhe ata sot në Gjirokastër për të parë vendin ku do të vendoset monumenti i shokut Enver. Të shtëpijë në verit të moj, në patrën e ti vjetër moj, sa ti do kudoj, shto në gjese në verin moj, gaju Ka marrë mali për gjiruar që këtej? Më ka marrë, si s'më ka marrë, mërbir. Kush është gjirimi ju t'i fundit? Para dy vjetës kam gjiruar që kune më verë në shpinet ti për ditë lindjen. Ky më betet një kujtimi shtrejnë të për mua. Po me që jemi në shpinë e shokut në verë në ditë në lindjes, unë mendoj se i takon që a fatri u gjiruar sot, fa për e të mirë. Po. Të them të trejtër, mërbir. Unë prada kërkova të vinja me ju. Por më vinte zorti, ja u thosha. Më vjen keq. Sot do gjerosh ti, Gjefatri. Faleminderit. Forcoj
verin moj në përfëmi. Mëma, motra, vëllezër, shokë dhe shoqe, pionierë dhe pioniere, gjithë rrethit Gjirokastrës dhe veçanërisht i qytetit, ju përshëndes me zjarr nga zemra gjithë juve, në emër të gjithë partisë. Në emër dhe të gjithë shokve dhe në emërin tim personal. Jam shumë i gëzuar që ndodhem sot këtu në gjirin tuaj, se më qanë të zemra për të ardhur, por punët më penguan. Por zëmërën, si që thoshja, e kisha këtu të kju. Kam dashur shumë të vi më shpesh. Po ha, thoni juve, që bërë, pse s'erdhem parë. Po që bërë, jem për djani, jem se na mori mali. Atë di qua pa beri, dini se jerdhi e në veri, qenën portat dritë në lagjet, theksën sheshet dhe so kache. Atë di qua pa beri, dini moj se jerdhi e në veri, qenën moj portat dritë në lagjet, theksën sheshet dhe so kache. Në të të mira shumë, në shdo hap në rethe vunë, gazujit me shtatë në ure, bishdo gullë shoj lule. Në të të mira shumë, në shdo moj hap në rethe vunë, gazujit me shtatë në ure, bishdo gullë shoj lule. Partia në monument do të ngrëj ty të gjallë, a ti do vi në anet e do të puthi në balë. Partia në monument do të moj ngrëj ty të gjallë, a ti moj do vi në anet e do të puthi në balë.
amore male.